Në 360 shkolla filore në Maqedoni prej sot fillojnë regjistrimet e nxënësve në klasë të parë. Pritet në vitin e ardhshëm mësimor në bankat shkollore të ulën rreth 20.000 filorist. Regjistrimet e filoristëve bëhen për vitin shkollor 2018-2019, për fëmijët e lindur në vitin 2012. Fëmijët të cilët deri më 31 janar 2019 do të mbushin 6 vjet mund të regjistrohen në klasë të parë me kërkesë paraprake nga prindi, kujdestari dhe mendim nga pedagogu shkollor. Sot filloi edhe regjistrimi i nxënësve që do të fillojnë me klasën e parë nga viti shkollor 2018-2019. Dita e parë do thotë e regjistrimit të fëmijëve. Shkolla është e gatshme, ka bërë shpalljen dhe ka përgatitur edhe ato flajera që do të ju shpërndahen prindërve, edhe pse gjatë periudhës së muajit të kaluar ka pas të interesuar, prindërit kanë qenë, janë konsultuar dhe u kemi sugjeruar, do thotë dhe u është treguar se cilat dokumentacione duhet të përfshihen gjatë fillimit të regjistrimit të nxënësve në klasë të parë. Sipas të dhënave që i kemi nga institucionet përkatëse, si vjetë për regjistrim në klasë të parë janë 1613 nxënës, edhe atë 188 nxënës janë Maqedonës, 30 nxënës janë të përkatësisë etnike turke dhe pjesa tjetër janë nxënës që janë përkatësisë etnike shqiptare, do të thonë 1395 nxënës shqiptare janë të paraprakt regjistrohen në klasë të parë. Regjistrimi zgjat deri më 31 maj të vitit 2018.